Bab. O bab. Ha. E çut ancum. Mush mi dit. E çut. Bravo, Lochka babas. Ushat ka baba ty të meç me ti ki ga babas. Ku e dit e Lochka, a le dove në liber, a dit e vet që jam qut, kam zhe drejt babas. E dit a vet, lo? Kuku sa meç me, të kish më konë gjysa Kosovës sa ti. Kuku njën për në erdh. Kam zhe tash ti babas, a e qut ancum. Hajt mush mi dit. Hajt mush a mi dit. Qut. Bravo, Lochka. Kuku që shena na dytë të meçem, futi na ka bo një nonë. Lochka jeme. Babi. Ha, Lochka. A dhe përkallzomi që të të tjo asë nuk piti? A, ja njësë tja, prej tja erë se si unë ka isha sytë, se sytë zatë zdi ku i kom leon. Hajt. Dora njëherë? A që ka dora jeme? Po, a dhe i dora marë po ata shtu diku? Ku shkoj marë dora? Qa, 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 me, dy co, pa, bak, balkëm. Sytë zatë. Qa. Shko bo me babin? Bab, që të tjo arë nuk pi kuptaj? Shko kisam? Detyrat matematike. Matematikë pëmësona? Po. Pa hungrë buka? Ani? A si e bo që likti? Shko kjo? Roja ka të rojë nënë qëtë e gjeta, treshi. Ani, pëse piqet kojt e treshit? Shka pëtë bët treshi? Vish hajtë kap dhe për dikom. Jo, këto, pidi. Ta po? Shte roja ka të rojë dyshit një piku, pëtoj as pidi. Dyshi, shka ke kë? Njumër. Dyshi pas ka roja? Po. U bo kjo me pas roja? Pëndlonja? Zigjone, pëndlenë, pa pëndlenë, s'pe të vesin dinja që shekon, po që shje. Shmo në dyshit e mojnë mam, nish kur ukon. A që shpëndrojnë semet, a pa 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 pa. Bab, roja ka të rojë dyshit, nuk jom ka di. Shmo roja ka të rojë dyshit, më bab? Hajt, sa është roja ka të rojë dyshit? Di. Ka dhe babes qëto? Roja ka të rojë dyshit, sa është? S'pe di. Jo, po, e që shë është nuk piditi rojnë e dyshit, a? Jo, bab, bab, s'pe di. Më roja bodales, që shpi di roja në dyshit, dyshi mo! Dysh mërë dysh që babin, që dyshi, dysh, dysh, dysh mërë? Shpi di. Roja ka të rëve dyshi vogël, dysh, nuk ka balon, dysh! Kush të rëve dyshi, ka me rëve dyshi, dysh po! Dysh, tak, rojen, hajt! Dysh po shpi di. Ma pasha babin se marë nes mas nes martu është apon vjera, erst, lepe, sa roja dyshit, nuk e di vala njën, njën dush mi thonë alasaj, qish, a marë për mu? Nuk jom ka di, a din, a se din. Raja ka të rojë dyshit. A me sim lypi Avdyli në telefon për që ta speca për jashtë? Fa Avdyli, bërba, fa Avdyli, a fa speca. Në unë e kalzëm që të rojë një dyshit s'pe ma kalzëm. Pe ma lupta la buqin, po kalzëm s'o arojë një dyshit. Mu e kam vetë s'o arojë dyshit, a? Po. Tjetra nuk kretë mërë? A di qim ki bab? Por që ato vetë ves? S'pe t'vje më arra? Mi ju babës në qafa? Se pak piko unë rojë qeta që dhe rojë në dyshit, a? Mo përshë e babin, për tjetëra nuk kretë. Ku a kultura, ku a dukata. Thmi, thmi pa kulturë. Thmi, thmi që s'pëm kujtojt për momentin. Pa, thmi budollë, thmi pa shkollë. Ma ki pruk shpirtin që të që. Budollë pa budollë zi gjoni ku m'go babes. Ku një ki go? Babes. Ha, thashtë të bëllu që m'ki go mu. Unë ti thej hunt me diplomë. Bang!